Të nderuar shikues të platformës Art Motion, ju përshëndes, jemi lidhur direkt me stadiumin Liman Gegaj, aty ku do të zhvillohet dueli interesant i Gjiros 28 në Alpi Madh Superligën e Kosovës në futboll. Kastriot Selmani, Ekzon Bejtullaj, shurtazi te Rombroja, kapiteni me qetësi, me gjatë ato Fatjon Bunjaku ja rrëmben topin, çfarë mundësie që në start, 28 sekonda ishin. Altin Aliu quajti agresiv. Tusha dhe Dabiqaj, Ajzeraj tani, Ajzeraj zhakas me të parën, mire mendoj Manaj, blokohet goditja, edhe një tjetër, nuk vjen, gjuajtja e Tushës, Tollovie vërtet aty, Dabiqaj, Manaj mbi port, aksion i gjatë ishte kë, nuk arretën ta spastrojnë atë situatë, futbollistët e Malishevës shpëtojnë mirë në fund, protestat e Jamurataj. Digje provon goditjen, sa rrezikshme ishte. Robert Digje. Gjaka. Në mesfush pasimi mirë Ferati. Mundësia këtu, goditja shtylla dhe përfundon në rrjet. 1-0 Malisheva. Fenomenal Besnik Ferati në fund të pjesës së parë. I jashtëzakonshëm. Një solo aksion, merita është krejtësisht e ti. Normalisht që është i nervozuar këtu me reagimin e skuadrës së tij. Ajzeraj. Bukur kalimi ndaj Pirës, Ajzeraj. Ajzeraj dhe është penalti. Penalti për Dritan. Super Ajzeraj aty. Minuta 50. Ndërhyre pa lejuar në Ajzerajn. Niset përpara Besnik Krasniqi, goditja e tij, super Ilir Avdyli, spektakolar. Çfarë pritje! Bravo roze nga Ilir Avdyli, festa e bashkëlojtarëve me Avdylin. Fantastike, kuptoi idenë e Besnik Krasniqit. Do e ka nisur arkimi i lartë, goditja e Dabiqajt. Në duar e ka Avdyli, situatë tjetër e vështirë para ti. Bunjaku e ka larguar topin, po shkonte në rrjet. Bejtullaj, çfarë mundësie, blerim Krasniqi, Gjaka aty, Kostishin, Tollovia nuk ka goditje drejt bordës, Denis Kostishin, Krasniqi. Do të shkoj në ekran. Agon Gjaka, ja momenti kur vije topi. Dhe duket se është penalti. Penaltia e dytë në ndeshje për skuadrën e Dritës. Shini reagimet. Krasniqi nuk trembot fare dhe dëshiron ta shlyej gabimin e mëparshëm. E bën, nuk e bën një gjë të tillë. Besnik Krasniqi e çellon shtyllën. Çka po ndodh në Liman Gegaj? Petët 1-0, dështon për herë të dytë Besnik Krasniqi nga penaltia. Kemi hyrë në minutën e 100 të kësaj sfide, pasimi i gjatë. Ndiqi mbyllë këtu, kas mjafton, thot Jamurataj, Malisheva për herë të parë. E mposhtë Dritën në shtëpi në Superligën e Kosovës, vendos goli i Besnik Feratit, i shënuar në minutën e 45, një pjesë e dytë që foli krejtësisht për Dritën, 2 penalti të humbura.